Përderisa ende po vazhdojnë seanca për votimin e qeverisë së re, të ndjekim fjalimin e mandatarit për kryeministër Albin Kurtit, si dhe reagimet e opozitës karshi ekspozes Albin Kurtit. Në prezantimin e ekspozes për prioritetet e ti para deputatve, mandatari për formimin e qeverisë së re Albin Kurti i tha se qeveria e ti do ta ketë prioritet numër 1 pandemin COVID-19. Pandemia mbetet sfida kryesore. Pa humbur kohë, me ministrin e ri të shëndetësisë do të fillojmë një plan për vendosjen në kontroll të COVID-19 me masa të cilat ulin numrin e rasteve të reja dhe që çojnë drejt eliminimit të rasteve me vdekje. Ankthi i vazhdueshëm i gjetjes së një vendi të punës, i pagesave të faturave në fund të muajit e deri te sigurimi i ushqimit në tryezë është shtuar nga pandemia. Unë kuptoj dhe e di se sa e vështirë është jeta për shumicën e qytetarëve të vendit, sepse kemi papunësi dhe varfëri të lartë, por nga sot do të fillojmë rrugtimin e ri drejt progresit, të zvoglimit të pabarazive dhe të rritjes së mundësive për të gjithë. Derisa ka thënë se s'ka normalizim të marrëdhënieve me Serbinë nëse nuk njihet realiteti i Kosovës së pavarur dhe nëse nuk ka progres në zgjidhjen e fatit të pagjeturve në Kosovë. Prioritet në këtë dialog është zgjidhja e fatit të personave të zhdukur. Kemi 1.640 persona të zhdukur. Serbia nuk ka dënuar kënd për këtë krim. Në poligonin e qitjes në Batajnic, ku janë zhvarrosur 724 shqiptar, nuk ka asnjë plak përkujtimore apo diçka që shënon se aty kishte një varrez masive. Por jemi të vetëdijshëm që afër 1/3 të zhdukurve. Shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila ftoi të gjithë deputetët të bashkohen, siç tha ajo, në rrugtimin për të shkruar një faqe të re të historisë së Kosovës. Demokracia, qeverisja e mirë dhe modernizimi nuk mund të importohen dhe nuk mund të imponohen nga jashtë. Ato duhet të burojnë nga brenda, nga vetë ne. Partitë politike opozitare patën replika rreth ekspozesë së mandatarit për kryeministër Kurti. Kryetari në detyri Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxha i tha se ka njohur Kurtin si person me vetdije politike e jo si njeri, por që sot e pa të kundërten të kaji. Ne kemi qenë në këtë seancë kur janë zgjedhur qeverit, këto është ushtru dhunë ndaj kolegëve në qeveri. Është ushtru dhunë ndaj deputetëve, ndaj forcave të rendit. Dhunë pritje që sot zoti Kurti ta thot paktën një fjali të njëjtë, atë fjalin e njëjtë të cilën e kishte tha Joshkafisheri në vitin 2001 për një sjellje të tij në vitin 1977. Derisa kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdiqiku i tha Kurtit se ai duhet t'ia kujtoj vetës se 50% tjetër e ka në të dy anët tjera. Kryeministri i ri që do të zgjedhet sot, duhet t'i kujtoj vetës se nga nesër, s'është më përfaqësues partijak, as kryeministër i zgjedhës vetvet, por është kryeministër i Republikës së Kosovës dhe si i tillë, nga dita parë e punës e deri tek ajo e fundit, duhet të sillet me dinitet. Shefi grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, tha se logjika e Kurtit ka qenë gjithmonë kritika e kur alternativa. Fituesi që nga fillimi ka ndërtuar një diskurs publik e politik përjashtues, i shtyrë nga logjika populiste, pjesës e cilës ishte edhe trumbetimi i triumfalizmit. Kjo qeveri do t'i ketë 15 ministri, e nga to 5 ministri do t'u theqen nga gratë.